Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24, nderuar teleshikues. Ish presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka qenë prej kohësh në fakt një kritik i NATO-s. Dhe asaj që e shesi një barrë të tepërt financiare për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të garantuar mbrojtjen e 30 vendeve që janë pjesë e aleancës së NATO-s. Por, deklarata që ka bërë ditën e shtunë se do të inkurajonte Rusinë të sulmonte ato shtetet e NATO-s, të cilat nuk shpenzojnë më shumë se 2% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen, ka ngjallur mjaft polemika në gjithë perëndimin në mënyrë të veçantë. Edhe shtëpia e bardhë reagoi duke i kritikuar të deklarata, duke i cilësuar ato të tmerrshme dhe të pakontrolluara. Ndërkohë që disa zyrtar republikan u munduan të minimizojnë, të relativizojnë këto komente. Si duhet kuptuar këtë deklaratë, cilat janë shtetet që paguajnë më pak se 2% i prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen, ku renditet Shqipëria, për shembull. Të diskutojmë gjithashtu në kontekstin geopolitik edhe për një intervistë të dhënë nga Putin për gazetarin amerikan Carlson. Intervista ka ngjallur edhe ajo mjaft polemika. Ajo që u tha kryesisht nga kritikë është se i është bërë shumë jehon nga një gazetar amerikan propagandës së shefit të Kremlinit. Gjithsesi, të mundohemi sot kuptojmë çfarë po ndodh me Trump, zgjedhjet në Amerikë, luftën në Ukrainë dhe të ardhmen e NATO-s. Me mua do të jetë Agim Nesho, ish ambasador i Shqipërisë në KB, zëvendës kryetari i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ambasador, mirë se erdhët. Pascal Milo, ish ministri i jashtëm, pedagog në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Profesor, mirë se erdhët. Bardhyl Koçaku, deputet i Partisë Socialiste, ish shef i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura. Mirëmbrëma. General, faleminderit. Mark Crawford, presidenti i Forumit Republikan i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Do të kemi edhe dy lidhje në Skype. Adrian Shtuni, ekspert për çështjet e sigurisë. Mirëmbrëma Shtuni. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua dhe Auron Tare, studiuese së dy nga Shtetet e Bashkuara. Mirëmbrëma, faleminderit Tare që jeni me mua. Okej, e filloj me materialin e parë. A e prek Shqipërinë kërcënimi i Trump? Donald Trump ziti një fortun kritikash nga shtëpia e bardhë dhe nga zyrtarët e lartë europian pasi deklaroi se ai nuk do t'i mbronte aleatët e NATO-s nëse ata nuk rrisin buxhetin për mbrojtjen dhe se do ta nxiste Rusinë t'i sulmonte ata. Gjatë një mitingu elektoral të shtunën në Karolinën e Jugut, ish presidenti amerikan tha: "One of the presidents of a big country stood up said, një nga udhëheqësit e një vendi të madh u ngrit dhe më tha: Zotri, po qëse ne nuk paguajmë, por sulmohemi nga Rusia, a do të na mbroni? Trump tregoi dhe përgjigjen e tij. Unë i thash: Ju nuk keni paguar, jeni debitor. Ai u përgjigj: Po le ta zëm se ka ndodhur kështu. Jo, unë nuk do t'ju mbroja. Në fakt, dëgjoj. Unë do ta inkurajoja Rusinë të bëjë atë që donda jush. Ju duhet të paguani. Kjo deklaratë e fortë vënë në pikë pyetje parimin e mbrojtjes kolektive të parashikuar sipas nenit 5 të Aleancës Atlantike, po ashtu ngjalli dhe një reagim të madh në mbar perëndimin. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë i pyetur për komentet e Trump tha se inkurajimi i pushtimit të aleatëve tanë të ngushtë nga regjimet vrasëse është i tmerrshëm dhe rrezikon sigurinë kombëtare amerikane, stabilitetin global dhe ekonominë në shtëpinë tonë. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg deklaroi se çdo sugjerim që aleatët nuk do të mbrojnë njëri tjetrin dëmton sigurinë e të gjithëve, përfshirë atë të SBA-s dhe i rrezikon ushtarët amerikan dhe ata europian. Çdo sulm ndaj NATO-s do të rezultojë me një përgjigje të përbashkët dhe të fuqishme, shtoi ai. Me ironi u shpreh dhe shefi i diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell: "Let's be serious." Të bëhemi serios, NATO nuk do të jetë një aleancë ushtarake a la carte dhe nuk mund të jetë një aleancë ushtarake që punon sipas tegave të përditshme të presidentit amerikan, tha Borrell. Ose ekziston ose jo, tha ai, duke shtuar se nuk do të komentoj më asnjë budallëk që do dal nga fushata zgjedhore presidenciale amerikane. Atëherë, po citoj edhe njëherë deklaratën në fjalë që shumë polemika ka ngjallur, e sigurisht është lexuar, rilexuar, komentuar këto ditë në mënyrë masive. Çfarë tha Trump? Një nga udhëheqësit e një vendi të madh u ngrit dhe më tha: "Zotri, po qëse ne nuk paguajmë, por sulmohemi nga Rusia, a do të na mbroni?" Trump tregoi edhe përgjigjen e tij. Unë i thash: "Ju nuk keni paguar, jeni debitor." Ai u përgjigj: "Po, le ta zëm se ka ndodhur kështu.
Jo, unë nuk do t'ju mbroja. Në fakt, jo, unë do t'a inkurajoja Rusin të bëjë atë që donda jush. Ju duhet paguani. Shtuni duhet t'a fillojmë me ju, pasi duhet t'ju pyes si është pritur deklarata e Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga ekzekutivi dhe dy krahët e politikës. Pikë së pari, duhet thoya që është një deklaratë kjo që edhe ju sapo e lexuat, që është në kontrast të thellë me fjalimin e bushtetit simbol të Shtetet Bashkuara të Amerikës, presidentin Ronald Reagan, në 1987 para portës Brandenburgut, ku tha Zoti Gorbachev, hape këtë portë, shëmbi këto mure. Të shkosh nga jo, të thuash Putin, pushtoj këta njerëz aleatët e mi, është shumë më tepër se sa për të ardhur keq. Nuk është një deklaratë e mençur. Madje unë kisha thënë që është një deklaratë e rrezikshme. NATO s'mund dhe nuk duhet të jetë temë për teatër elektoral, sidomos në situatë të ndosur gjeopolitike me shumë sfida të sigurisë. Dhe po është e vërtet që ka kohë që një pjesë e madhe e vendeve anëtare të NATO-s kanë neglizhuar obligimet e tyre ndaj aleancës. Kjo nuk është diçka e re, që në fund të fundit ky lloj neglizhimi përbën neglizhim ndaj sigurisë tyre. Aktualisht janë vetëm 11 shtete nga 31 vende anëtare që shpenzojnë 2% ose më shumë të buxhetit tyre për mbrojtje. Pra, po themi 1/3, shumica e këtyre vendeve ose janë vende kufitare me Rusinë, ose janë vëndet të cilat ndajnë kufin me Ukrajinën, me përjashtim të Greqisë që ka hallet e veta me Turqin dhe kuptohet Shtetet e Bashkuara dhe Mbretëria e Bashkuar. Pra, kjo shpreha që do të inkurajoja Rusin që të sulmonte ato vëndet që nuk i bajnë angazhimet e tyre ose nuk i përmbushin obligimet e tyre, pak bëhet edhe që sharake, sepse ato vende që janë në kufi me Rusinë, që mund t'i sulmoj kufi, nga kufiri Rusia, ato e përmbushin 2%. Shqipëria për shembull ka 1.76, pra afërsisht aty, po nuk e përmbush. Po nuk di që të ketë në një farë reziku të drejt për drejt, ose një kërcenim të drejt për drejt për në një pushtim të Shqipërisë nga Rusia. Shqiko, Alianca nuk është një organizat bamirëse. Kështu që ato që esenca asa që thot Trump është e drejt në aspektin që vëndet antare të NATO-s duhet të mbulojnë ato obligimet që kanë. Por, duhet kuptojmë edhe një gjithë qartë, qëfar janë ato obligime, sepse kam dëgjuar shumë debate në lidhje me çështjen e 2%. Dhe qëfar është e 2%? Do të thënë, Shtetet e Bashkuara e kanë buxhetin e DOD, do të thonë po flas Pentagoni, 860 bilion dollar aktualisht në vitin 2024. 860 bilion prej 3.49 të prodhimit të përgjithshëm bruto. Po, shiko, me përqindje ajo, un po them tjetër gjë që të shpjegoj pse ai 2% që është më tepër metaforik. 860 miliard, si thon shqip, miliard dollar është buxheti i Pentagonit për mbrojtjen e Shteteve Bashkuara. Kurse i gjithë buxheti total i gjithë vendeve, 31 vendeve që janë anëtare të NATO-s, është 1.26 trilion dollar. Që do të thotë se Shteteve Bashkuara kontribuojnë 2/3 e buxhetit total për mbrojtje që kanë në dispozicion të gjitha vendet e NATO-s. Tani, çfarë dallimi ka për të bërë nëse Portugalia apo le të themi kush është tjetër që ka 1.5? Portugalia ose Çekia? Jo, e kemi. Do kalonin nga 1.5. Ja ju a themun kush janë. Shqipëria është para, pastaj vjen Kroacia me 1.76, Kroacia 1.79, Bullgaria 1.84, Maqedonia e Veriut 1.87, Malizi 1.87, Franca 1.9, Slovakia 2.3 dhe Britania 2.7. E kështu vazhdo. Për para i kam se sa për i kanë zirë Washington Post. Pa. Dhe pika që duhe unë të bëja është, nuk ka për të ndryshuar në një gjë, nëse se kalon Portugalia nga 1.5 në 2% të buxhetit. Do të shtohen edhe disa milion dollar në buxhetin e përbashkët të shpenzimeve ushtarake. Tani, çfarë jemi duke thënë? A është deklaratë politike apo është deklaratë ekonomike kjo e Trumpit?
Shiko, unë e thash, kjo është teatër elektoral. Kjo është një, edhe njëherë që t'jemi të qartë, unë mendoj se kjo është një çështje e cila është çështje reale. Vendet aleate duhet të paguajnë obligimet e tyre, për ndryshe vjet në pikpyetje sinqeriteti tyre, vjet në pikpyetje kredibiliteti tyre. Por ama në ditën kohë është thjesht çështje metaforike, është çështje metaforike simbolike, sepse në vetvete nuk ka NATO-ja një buxhet të parapërcaktuar, që po nuk e paguan vendet e tjera, atë pjesën do ta mbushin Shtetet e Bashkuara, sepse nuk funksionon buxheti i alokuar nga vendet specifike. Pse Trump sipas jush bën këtë deklaratë? Pse? Është çështje egoje, është çështje egoje, është çështje elektorale, teatri, sepse edhe një herë më them, rritja e investimit në mbrojtjen e përbashkët është çështje që duhet diskutuar, por duhet diskutuar në një format tjetër, në një mënyrë tjetër, jo duke i turpëruar aleatët ose duke i vënë presion publik në këtë mënyrë, por duke u diskutuar në një mënyrë që të zgjidhë problemet dhe jo të krijojë një problem tjetër. Sa edhe një herë nuk ka diferencë shumë të madhe nëse do të shpenzojë Çekoslovakia apo Çekoslovakia, Çekia apo Portugalia apo, nuk e di, Luksemburg, çfarë. Dakor, dakor, Islanda është shumë shumë e qartë, por dhe mendësia që shprehet nëpërmjet kësaj deklarate është pak për të diskutuar. Pasi të flasësh sot për luftë nga Rusia, ndërkohë që Rusia është në një luftë me një vend të Europës, ose të kërcënosh gjithë Europën që shikon, që ose ju spaguani, do ju sulë Rusinë, edhe kjo më duket pak jo e rastësishme. Nuk e di si ju duket juve. Po, vetëm një gjë që t'jemi të qartë, sepse është diskutuar shpesh kjo çështje, a mundet Shtetet e Bashkuara të dalin nga NATO, ose mos i përgjigjen obligimeve të tyre. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Senati në dhjetor të 2023-shit, pra vjet, kaloi një ligj, pikërisht për të limituar presidentin në aspektin institucional që të marri veprime unilaterale për të nxjerrë Shtetet e Bashkuara nga aleanca. Pra, ishte ligj i cili u kalua nga të dyja partitë, edhe quhet ligji Kane-Rubio, që merr emrin e dy senatorëve që e sponsorizuan. Dhe është pikërisht sepse ka pasur një shqetësim, sidomos nga republikanët, që Trump mundet të luaj këtë lloj karte, sepse e ka kërcënuar edhe më përpara që do të ndërmarrë veprime të tilla. Dhe prandaj u kalua ligji i vjet, që do të thotë se aktualisht presidenti, që është aktual Biden, po edhe nëse vjen Trump në zgjedhjet e ardhshme, është i limituar dhe duhet që 2/3 e Senatit të miratojnë një propozim për daljen e Shteteve Bashkuara të Amerikës nga aleanca e NATO-s, dhe nuk mund të jetë unilaterali që i teket një presidenti, kushdo që të jetë, edhe thotë ne do dalim tani, edhe mund ta bëjmë. Nuk lejohet ajo dhe nuk ekziston, prandaj u kalua dhe ligji. Kështu që ka një farë rreziku sa i prap mundet presidenti mundet të krijojë pengesa sa i përket kontributit në buxhetin e përbashkët operacional të NATO-s, por nuk ka një rrezik kaq të madh që të mund të tërhiqet Shtetet e Bashkuara nga aleanca e NATO-s apo nga obligimet e saj që ka. Kështu që edhe këtu duhet pak të qetësohemi dhe prandaj them që është teatër elektoral, është qetësues, unë nuk po e minimizoj, siç kanë bërë disa republikanë, por duhet që të merret në një kontekst jo kaq të gjatë, jo kaq të gjerë, sepse nuk mendoj që shpreha ishte Putin tani shko ti dhe sulmoi ato, por ishte pak si teatër elektoral. Më kupton? Dhe prandaj po e them që duhet të kuptojmë se dyja fjalit vlen të komentohen. Se pari, unë nuk do t'ju mbroj. Pra që është ai rrezik që u tha që mund dal nga aleanca, që e bën NATO-n një organizatë e cila nuk mund të mbrojë anëtarët e vet. E parë nuk do t'ju mbroj dhe pastaj do t'i them Rusisë të sulmoj, se edhe nuk do t'u mbroj. Edhe kjo është diçka që vlen për tu nënvizuar. Gjithsesi po hap panel, debatin edhe në panel. Profesor Milo, si e pe këtë deklarat? Më thuaj. E pash, si që kam parë, shpesher deklaratet e zotit Trump si të përqudnuara për rëndësinë që ka roli i presidentit amerikan
jo vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. Pra, nuk më shkaktoi habi, duke patur parasysh deklaratën e mbarshme që ai ka bërë në gjatë presidencës së vet. Nuk është tërë e parë, ka bërë dhe deklarata jo të kaq të forta dhe në këtë adresë. Por ka bërë shtunë elektorale, adresa të tjera. Një fushat që po luan me luftën nga ana tjetër, me përcjellimin e luftës. Shiko, duhet ta kuptojmë zotin Trump si përfaqësues i asaj rrymë politike që erë pasere ka dalë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe që është njohur me emrin izolacionizëm. Sepse teza kryesore e presidentit Trump, në cilësinë e tij si president, ka qenë Amerika e para, që do të thotë të lihen më njanë ndihmat angazhimi amerikan në përbot dhe të përqendrohemi brenda vendit në interes të Amerikës për ta ribërë Amerikën fuqinë e parë dominuese në botë. Kjo si tezë është tërheqëse për një shumicë të madhe amerikanësh, sepse janë ushqyer me këtë frymë dhe kanë parë në fund të fundit kur kanë parë që janë hapur më shumë fronte pune, kur kanë parë që ka patur më tepër të ardhurat. Pra janë mikluar nga politika të tilla dhe pse jo, edhe kanë mbështetur Partinë Republikane dhe kandidatin e saj në zgjedhjet e mbarshme, zotin Trump. Tani, në fazën aktuale të fushatës që sa po ka filluar ende nuk është ndezur mirë, Trump hodhi një shashk, e cila patjetër që trazon opinionin publik amerikan, e ndan opinionin publik amerikan, siç realisht është i ndar. Por ai ka shpresë që me këtë deklaratë që bëri dhe nuk është e rastësishme, gjithçka është e kalkuluar, ai kërkon të konsolidojë atë pjesë të votuesve amerikan që mbështesin atë, mbështesin platformën e tij, bindjet e tij. Dhe nuk janë pak në Amerikë ata që mendojnë pse ne duhet të vazhdojmë të paguajmë për evropianët. Ju thoni ka menduar për elektoratin e vet, jam dakord, por ndërkohë ana tjetër ka vënë alarm gjithë botën, ka vënë alarm NATO. Shiko, për momentin atij i intereson si të marr votat amerikanëve. Nuk i intereson se çfarë shqetësimesh do krijojë në Evropë. Është prioritet vota që ai kërkon të marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të mbështesë ato ide, ato pikpamje dhe ato qëndrime që kanë një shumicë e madhe amerikanësh në raport me Evropën. Çështja është e ka seriozisht apo jo, profesor? Se dakord jam me gjitha këto, e ka seriozisht? Trump e bën thjesht për efekt elektoral, për të marrë ato vota që u thoni, apo në fakt e thotë se në sjelljen politike të liderëve historikisht dhe sidomos të liderëve të këtyre përmasave, ato çfarë ata deklarojnë është e sigurt që kanë një pjesë të së vërtetës. Është shfaqje e ndërgjegjes së tyre të brendshme që i nxit ata që ti manifestojnë këto mendime dhe ju nuk janë thjesht shfaqje elektorale. Absolutisht jo. Janë pjesë e asaj atij ekranit të brendshëm që ata kanë, mënyrën se si ata e shikojnë dhe e bëjnë politikën, e cila shpesher nuk është në përputhje me realitetet e politikës amerikane ose është në kundërshtim me i pjesë të madhe. Kjo, për ati i intereson të ari objektivin e vetë, ai shumë pak, për mendimin tim, ai shumë pak impresionohet nga mënyra se si reagojnë kundërshtarët e ti. Sigurisht që shtabi ti elektoral i mbanë shënim, i analizon, sugjeron, por prap Trump është me fuqi elektorale brenda Shtetit të Bashkuar. Nuk është vetëm kaq. Është një fenomen në llojin e vet, që është i paparashikueshëm dhe është jashtë atij normaliteti politik që ka karakterizuar jetën politike amerikane, që ka një amplitud brenda cilës sillen aktorët kryesor politik amerikan, qofshin demokrat, qofshin republikan,
kurse Trumpi i thyen to kufi, del për tek kësaj kornize që po pra, amerikanët janë mësuar. Pyetja që bëhet sot është do të thyej në rrezik në përcënim apo çiko aty nuk mund t'i vësh kufi dhe nuk mund të bësh parashikime. Është vështirë. Trumpi ja, para. Ja, dëgjojmë një republikan. Crawford. Është një qëndrim që mund bëhet realitet apo thjesht një kërcënim? Si që ka shpjeguar analista që nuk, edhe po të ketë seriozisht, ka disa kufirët që ka vënë kongresin, që ai vet edhe mund të ketë qef të dalë nga NATO, nuk mund të bëhet pa lejen e kongresit. Kështu që unë besoj që edhe kemi parë kur ishte presidenti Trump në shpinë e bardhë, ishte shumë vështirë për Departamentin e Shtetit të shpjegoj gjithmonë deklaratat e ti, sepse normalisht një ambasador, kur ka një problem, a i thot që kam shqetsim, kur ka shqetsim, thot që kemi vëmendje për të këta. Gjithmonë e ullë tensionin, kurse Trump e bën të kundërt, dhe kur a i ka një problem, a i thot që do të ju bombardoj. Dhe shumë vështirë ndoshtë për Departamentin e Shtetit, dhe për ambasadorin të shpjegoj gjithë aliatët tonë, që do më thonë Trumpit. Por a i në këtë rast është duke folur para në këtëmi kushurët të mirë. Kushtu të mirë në Texas nuk mendojnë fare për NATO, nuk mendojnë shumë për Rusia. Janë në DNI që ka problemet, por ata mendojnë për kufirme Meksika, mendojnë për inflacionit, edhe nëse... Po pëse nuk e dinte Trump? Kur i buri të deklarata, atë nuk i ka për ata. Beso që a i kishtë fjallën për Gjermani, kur ishte duke fillën për një ekom të madhe, që nuk po pagon 2%. Nëse shkon të një person që është në St. Louis, ose Los Angeles, ose New York, dhe thot që Gjermanët që kanë para, nuk pagojnë, a do shkoni ju, do vdesni për ata, një Amerikan në parprakisht do thot jo, nuk do shkojnë, sepse nuk kanë, dhe më thonë, mushur premtimet të tyre. Nuk është, dhe më thonë, seriozisht që do dalim nga NATO, por është diçka brenda fushatën që besoj që ata Amerikanët që dëgjojnë që ka thënë Trumpin, është ndryshe nga ata si ne, që jemi në Evropë që dëgjojnë Trumpin. Tare, si është pritur në Amerikë? Mi mbroma, shiko, është ndryshe ta dëgjosh dhe ta kuptosh deklaratën e Trumpit në Evropë dhe ndryshe në Amerikë. Filtrote pakësërin? Të filtroj pak zërin e neuronit, po afro dhe pak pranë kompjuterit. Okej? Të gjojnë anë? Jo, të gjojnë, po... Jo shumë qartë. Okej, ecim, provojmë. Atere, po thosha që është ndryshe ta kuptosh deklaratën e Trumpit në Europë dhe ndryshe në Amerikë. Në Amerikë, për i të vërtetës, dhe të parë konteksti që bëjë këtë deklaratë. Dhe Trumpi e bëri këtë deklaratë në kontekstin e kalimit të një buxhetit të madh që kërkohet nga Kongresi për çështjen e Ukrainës. Dhe sigurisht Trumpi drejtohet një publiku të caktuar, pra votuesve të tij, të cilët për hir të vërtetës nuk është se njohin se ku bie Ukraina, apo nuk është se kanë një interes të madh për Ukrainën. Dhe ajo që thot Trumpi është një shqetësim i cili në një mënyrë apo tjetër është shprehur dhe nga presidentët e tjerë amerikan, pra pse shtetet aleate të NATO-s nuk paguajnë detyrimet e tyre. Por Trump e tha me një zot lart dhe e tha në mënyrën e tij. Është e qartë që Amerika nuk ka interes të dalë nga NATO. Deklaratën që Trump ju referua gjatë fushatës që i po bën, ishte kur ka qenë president, pra fakti që asgjë s'ka ndodhur, ai u referua një bisedë të bërë dikur, kur ka qenë president. Dhe fakti që asgjë s'ka ndodhur, pra Amerika nuk ka bërë asnjë tentativa apo hapi për të dalë nga aleanca, tregon që kjo është një deklaratë, një shqetësim i vërtet, pra një shqetësim që votuesit amerikanë duhet të dëgjojnë. Se fundi fundit, është problemi i emigracionit të paligjshëm që po ndodh nga Meksika, apo problemeve të tjera të cilat Amerika po përballet dhe nuk ka përse të merret me çështjet e Ukrainës apo me çështjet e NATO-s. Dua të jap një shembull, për shembull, para 2-3 ditësh në radion kombëtare amerikane ishte një debat i madh sepse
shumë nga këta emigrantët që po futen në mënyrë të paligjshme në Amerikë, për shembull këtu në shtetin e Massachusetts, nuk ka vende ku t'i presin dhe po i fusin në sallat e aeroportit të Bostonit për të fjetur. Dhe njerëzit janë shumë të acaruar, sepse emigrantët po flën në pjesën e aeroportit se nuk ka vend ku t'i fusin. Apo një shqetësim tjetër ku shumë moshe tre, të cilët janë larguar nga puna, pra s'kan më të ardhura, humbasin shpinë për një arsye apo tjetër, flejnë në për trailer, në për këto të qënë, të furgonat. Dekord, se këto probleme ka, të kanë qënë gjithmonë, nuk është se dhe të tila të ketë gjithmonë. Sigurisht, por nëse ti bën një debat publik për të miratuar 80 milion, bilion, pani kusur euro për armatime në Ukrajinë, dhe ty njerëzit po të flenë në rrugë apo në aeroport në Amerikë, sigurisht votuesi amerikan, i cili ka këto halle dhe nuk udhëton në Europë, do të dim që 1% e madhe amerikanëve as nuk kanë pasaporta për të udhëtuar, pra nuk është se kanë një shqetësim madh për Ukrainën apo çështjet europiane, sigurisht janë të prekshëm dhe e dëgjojnë këtë deklaratë të Trumpit me interes. Duhet të thënë që kjo është një deklaratë elektorale. Pra ti thua thjesht elektorale me konsum të brendshëm, se shqetësimi sot në Europë është një tjetër. Pra, se nuk ka thënë vetëm kaq Trump, paguani se s'kemi pse paguajmë për ju. Ka shkuar për te i kësaj, si që the ti edhe më pare, kanë thënë presidentët tjerë. Pra, Trump ka thënë, nëse s'paguani, unë si mbroj, pra unë dal nga Alianca, praktikisht, dhe për kundra zi, jo vetëm si mbroj, por edhe ju sulmoj. Tani, edhe njerë. Këto janë ato që ka shqetësuar, jo fakti nëse është e drejta apo jo, dhe askush se vënë dyshim që vëndet duhet të respektojnë një pengimet e tyre. Po, dhe kjo dhe të deklarat, cila edhe një është bërë në kontekstin e zgjedhjeve presidenciale në Amerikë, është bërë në një debat publik që po bëhet sot në Amerikë, mbi paketën që duhet të kaloj Kongresi për ushtrinë, pa për armatimet e Ukrainës. Dhe shumë njerëz janë jashtëzakonisht shumë të acaruar, sepse këto lloj para shkojnë për një vend të cilit disa e kanë dëgjuar dhe disa nuk e kanë dëgjuar fare, nuk ju intereson fare, ju intereson çështjet e tyre lokale. Dhe kjo, në këtë kontekst, duhet parë këtë deklaratë, por nuk duhet parë si një mënyrë e Amerikës për të dalë nga Alianca, kur dihet që Amerika është... Ne jemi një nga të vëndet që e ka, po do diskutoj për atë, ne jemi një nga të vëndet që e ka 1.75 dhe duhet ta mendoj mirë, duhet ta mendoj mirë këtë gjë, se ju thoni e thotë sa për, po premier, pra se praktikisht, Trump po thotë, në që ose do ta mërnim të vërtet literalisht dhe gjë që thotë a i. Pra ti si Shqipëri, sa pagua 1.76, 1.75 unë, vetëm nuk të mbroj, po ti do përfundosh se Ukraina do i thejmë Rusisë të vi, po supozoj, spekuloj, nuk diskutohet. Pra, shqetësimi që ngrihet në vendet e Europës që nuk kapin 2%, së pari është ky, dhe dyta është, pastaj, sigurisht kritika i bëhet dhe mënyrën se si Trump logjikon mbi këto kontekste, pastaj kalojmë pas e kajo. Debati duhet të marrë në një kuptim më të gjerë, jo thjesht brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe reagimit që bëjnë amerikanët, një pjesë e amerikanëve. Debati duhet të marrë këtu me këtë që thot Trump, a vënë dyshim rolin udhëheqës të botës perëndimore, a vënë dyshim rolin udhëheqës të NATO-s si organ suprem i sigurisë ndërkombëtare. Këtu duhet parë, në qoftë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një president bëjnë deklaratat të tilla, kjo do të thotë se ata mendojnë që mund të heqin dorë nga roli udhëheqës i botës perëndimore. Kjo do të kishte çështje, jo, unë them që ta bëjmë në formë debati këtë gjë, sepse do vi generali ka thonë, po. Ka shumë të drejtë Milo, pra ne jemi dakord që tare jam dakord që ka konsum të brendshëm. Po ai është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çdo fjalë që ai thot ka një hon globale, kështu që nuk është kaq e thjeshtë. Po, me Leonin ta mbaroj mendi. Atëherë, doja të thoya diçka tjetër, që Trump e shikon tashmë politikën ndërkombëtare në këndvështrim tjetër. Pra, ai ka thënë disa herë që ndoshta ka ardhur koha që ne të ulemi me Rusinë dhe të bëjmë një deal
për një riformatim të ri të interesave. Pra ndoshta nuk ka më pse amerikanët të kenë këtë gogolin e madh që Rusia dhe të vazhdojnë të harxojnë para pafund për vende të tjera, kur shumë mirë mund të bëhet një marrëveshje në tavolinë me Rusinë, siç u bë dikur në Jalt, për të shikuar interesat ruse në zonën në zonat e saj të influencës. Pra, duhet parë dhe në këtë ndështrim, ai ka thënë disa herë këtë çështje që ndoshta amerikanët nuk kanë pse të merren më me vende të cilat Rusia ka interesa dhe vetë. Shikimi i rendit tributror pastaj vinte ajo çështje te roli apo jo i perëndimit si në përfundim të një konflikti botror. Kjo të çon aty ku thotë profesori. Duhet të shkojmë pra, në një përmbysje të rendit ndërkombëtar që mund të çonte në një marrëveshje të madhe. Erdha, të mbarojmë. Erdha këtë drejt general. Tu shtrohen shumë pyetje të cilat. Ja, fillojmë të shtrohen pyetjet, profesor. Në pikpyetje rendi i botror, apo unë i dëgjova, jo, unë i dëgjova me vëmendje të gjithë parafolësit dhe ka nuanca deri diku për disa për ta thjeshtëzuar këtë deklaratë të fuqishme të Trumpit. E parë punës, Trumpi nuk është një kandidat për president, është një ish president që ka qenë për 4 vjet rresht, 2-3 vjet më parë është larguar. Nuk janë vetëm fjalë, janë edhe vepra, sepse në momentin që po flasim, ai ka po marr peng ndihmën për Ukrainën, pra me ta mbështetë atë në dhomën e përfaqësuesve. Është koha më e rrezikshme për ta dhënë këtë deklaratë. Kemi gati 2 vjet të agresionit rus ndaj Ukrainës, me qindra mijëra të vdekur, të vrarë, të plagosur nga Ukraina. Është koha kur të gjitha vendet e NATO-s pa përjashtim nga 2014 ka arritur shpenzimet për mbrojtjen. Dhe themi këtë vit gati 20 vende arrin targetin prej 2% dhe në trend rritës që siç u tha edhe në samitin e Lituanisë do të kalojnë edhe 2% që nuk do jetë me dyshe tavan, por do jetë dysheme, pra do kalojnë përtej 2%-it. Dhe të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, vendet përjashtu Amerikën e kanë këtë trend rritës. Dhe kur thot pjesa e parë që nuk do t'ju vinë në ndihmë në rast sulmi, kompromenton parimin kryesor që është ndërtuar aleanca. Në rast sulmi nga një vendi, çdo aleanca kalon në ndihmë në mbrojtje të tij. Ky është parimi universal, themelor, që kjo aleancë prej 75 vjetësh i ka rezistuar të gjitha këtyre qoftë luftës tot, qoftë konflikteve të 3 dekada të fundit dhe dy luftës më të madhe që po ndodhin mbas luftës botërore në Ukrainë. E treta, edhe shumë e rëndësishme. Shpenzimet e Evropës për Ukrainën dhe ndihma që janë dhënë janë gati sa e Amerikës, edhe mos më shumë, sepse nuk është vetëm në armatim, por është në asistencë humanitare, është në ndihmë ekonomike, por ne duhet të kuptojmë edhe një gjë tjetër. NATO-a nuk është një kontratë me para. Pra nuk është biznes si një biznes që është mësuar Donald Trumpi. Është një aleancë vlerash, koezioni, për të mbrojtur lirinë, demokracinë. Dhe nuk është vetëm ai 2% që i famshëm. Janë 30 që i themin në aleancë, që është paratë, cash, është kapacitetet, capabilities, dhe është e fundit kontributet, që çdo vend vendos në dispozicion të aleancës në rast të një agresioni apo sulmi. Pra ju e para nuk e shikon realitetin të gjithë disa vendet po kontribuojnë dhe kanë marrë seriozisht konfliktin në Ukrainë dhe gjithë aleanca është në një drejtim. E dyta, i bën një shërbim Putinit, fërkon duart edhe barkun në këtë moment dhe vend në rrezik kërcënon vetë ushtarët amerikanë dhe ata europianë. Janë mbi 100.000 ushtarë amerikanë në teatrin e Evropës, në kufirin lindor. 10.000 do të dislokohen për këtë vitin Steadfast Defender, që ka filluar dhe është deri në fund të majit. Pra, edhe sikur të themi që është për konsum elektoral brenda në Amerikë, e kalon kufit, e shqetësuar dhe janë shqetësuar aleatët në Azi, qoftë Korea e Jugut, qoftë Japonia, sepse edhe aty e vënë në diskutim, në Evropë edhe në vendet të tjera. Okay. Pra është jo vetëm e pa nevojshme,
por është dhe e rrezikshme. Kjo deklarat, me i fjalë, ka nuk do loj racionalitet e njërzor. Kam ambasador, ne e me njerë më pas. Të luta. Tani ne, që në fillim të erës, kur kemi diskutuar, prezidenti Trump ka hyrë si një fenomen në politikën amerikane dhe ka hyrë duke prishur ato regullat përgjishme, tha edhe profesor Milo, që Trumpi është një anti-establishment. Do me thënë, gjithë politika e ti duhet parë në një këndvështrinë ndryshe. Dhe piksunimi ti kryesor është me brënda një doktrine që rikëthimi Amerikës e para. Okay. Dhe për këtë, edhe gjitha aliansat të tjera, ku dihet që roli i Shtetit Bashkuar të Amerikës është shumë i madh, dhe prandaj quhet superfuqia e rendit liberal botëror, sepse Amerika, pushtetin e saj, e ka ndërtuar dhe me krijimin e 60 aliansave të tjera, gjë që nuk e konkuron akoma asnjë nga vendet e tjera si Kina, Rusia, të cilat kërkojnë ta rivalizojnë atë. Por, ideja e ti, duke që një kam prejtësi, të plot, ai është i fokusuar në realizimin e projektit tij, që vjen, a, duke ju adresuar të gjithë kategorisë së njerëzve për atë problematik që është shqetësuese për ta. Ishte çështja e globalizmit, kishte vajtur industria amerikane, gjente për punonjës që kushtonin pak në vendet e Azis ose në vendet e tjera, i tha jo, qytetari amerikan duhet të jetë i privilegjuar të rikthehen bizneset edhe me kosto më të mëdha për t'u dhënë atyre diçka më tepër. A është shqetësuese për botën kjo? A është shqetësuese për NATO kjo gjë? Se që, okay, është një deklaratë elektorale, por këto bien bakon të gjithë, nëse do ishte kaq e pafajshme, po është, a është vetëm kaq? Unë këtë dua të shpjegoj se domethënë kemi parasysh një fenomen që nuk e shikon nuk e shikojmë si neve që e mësuar për 75 vjeç të shikojmë një ecuri. Do më thënë, një rend liberal që drejtojt nga Amerika për gjëjësit e saj, që funksionojnë aliansat ushtarake, funksionon sistemi... Për ju po thoni Amerika të e gjorë nga kërën, do mërët me vetën e saj. Po të vi... Botat bështëdojnë. Prezidenti ka një koncept tjetër. Ne nuk kemi arritur, vetëm një njeri ka arritur të gjukoj prezidentin Trump. Ne jemi shumë larkë, po problemi është që... Më zbëjmë politikë, tani. Jo, pa politikë. Shqiptarë i kësha fjallë, të fupëm të Amerikanën. Po, duhet themi që ky është koncepti ti, dhe i shumë i sinqertë në lidhe me këtë gjë, sepse problemi që ka shpeguar dhe më para prezidenti Trump, edhe çështja e aliancës dhe të mbrojtjes, a i kishte një koncept tjetër, po të mbani mend, diskutimet kur ka vajtur i ka thënë prezidenti francez, ti hajde me mua. Pse? Sepse alianca e madhe e prezidentit Trump qëndron në gjithë botën britanike. Në gjithë ish perandorin britanike bashkë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do më thënë, konceptet e ti për aliancat... Pra e ka seriosisht? Po e ka seriosisht në këtë kuptim. Pra e ka seriosisht? Po, shiko. Pra, jo, një minutë. Jo, jam dakord me ju, pa gjykuar fare, ajo që po mundohemi të bëjmë është ta kuptojmë. Pra, ku qëndron balanca e vërtetës midis metaforës, të vërtetës, synimit apo elektoralit. Se ai nuk e pranon atë. Ai shiko, ai nuk e pranon që dikush të jetojë në kurisë të tjetrit. Dhe këtë fajin e gjen që ky popull amerikan ka filluar të paguajë për atë luksin, ndoshta të Evropës, e cila ka një rritje ekonomike shumë të madhe. Gjë që e ka bërë në kurisë të Amerikës që për 70 e ca vjetë, gjithmonë sistemin e mbrojtjes, aliansat e saj ka nga shpenzimet amerikane, ka ardhur një kohë që gjithë të reflektojnë. Por nuk është e vërtetë kjo, nuk është e vërtetë, nuk i qëndron testit të realitetit. Fact check, me fjalë, nuk është e vërtetë. Kjo general është... Ta që kjo mund këtë jenë në 2014-ën, mund këtë jenë 2016-ën. Unë jam demokrat, po këtë që e thonë dhe e thonë të mamaj se. Por sot, vendet e Evropës, së bashku, shpenzojnë gati dy fish
më shumë se sa ka shpenzuar në 2014-ën. Pra ka një trend rritës. Kjo mund të qenë atko që ishte, nuk ishte kërcenime, nuk ishte rreziqe, dhe kishte një përgjumje, kishte një rënje të shpenzimit të mbrojtjes, kryesisht në Evropë, kishte një teori pacifiste. Por jo tani, atë japim përgjigje drejtuese emision dhe në 2011-ën, në të vetëmen herë që alianca... 1.76, se mua më tha një gjë të tillë edhe për ta diskutuar, që është vërtet serioze, ne duhet përgatitem për këtë gjë. Kishte thënë drejtuesi MAF në Shqipëri që edhe këto helikopterët e shëndetësisë futin në këtë pjesën e sistemeve mbrojtëse të Shqipërisë që tariman të pragun 2%. Po gënjyen veten. Si do vi pasaj në Shqipëri, që ndroj njerë të kuptojmë deklaratat të Trump. Jo, dhe akord dhe do vim dhe Shqipëri, sa e rezikon, nëse këtë titulli kemi vënd e emisionit, po shtunim kërkoj fjallën, se pasaj kemi konkurduar që edhe duhet largohet për shkaktin penjimeve, po? Faleminderit, po jo shumë shkurt, tre pika shumë shkurt, mendoj, ndoshta mund tjetë edhe zgjedhja e fjallëve, po kur themi shtetet e Europiane nuk paguajnë detyrimet, mendoj se kjo nuk është korekte, sepse nuk ka obligime ose detyrime për të paguar, është çështja e investimit tek siguria e tyre, që do të thotë dhe përkthehet edhe tek siguria e blokut, do më thënë të aliancës. Pra, sa ta nuk ka... për të mbrojtur veten e tyres? Apo jo? Qak, pra nuk është çështje që mungon pagesa dhe janë borxhlie, si që tha nga Trumpi në fjalimin e ti, së është çështje që kanë borxhe ndaj buxhetit të përbashkët operacional të NATO si organizat. Por nuk përmbushin obligimet për shpenzimet e mbrojtjes në aspektin e investimit për mbrojtjen e tyre si antar të aliancës. Kjo ishte e pare që do e thoja që të shpjegohet se ka një deformim në mënyrën e artikulimit dhe duket sikur vendet e Europës i kanë mbetur borxh Shtetet e Bashkuara. Kjo nuk është e vërtetë. Nuk ekziston në këtë diskutim. E dyta, mesazhi i Trump është shumë shqetësues. Unë e fillova duke e thënë në atë mënyrë, kështu që unë jam i ndaj të gjitha shqetësimet tuaja. Por duhet ta shikojmë në një plan pak më real. Dhe Europa nuk është viktimë në këtë rast. Pavarësisht se fjalët e përdorura nga Trump janë ofenduese dhe janë dhe të rrezikshme. Është e vërtetë. Por Europa nuk është viktimë. Nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë e NATO-s që të dalë një vend nga alianca, por Franca ka qenë ajo e cila ka bërë naze dhe për një periudhë mbi 40 vjeçare ka dalë jashtë komandës integruese ushtarake të NATO-s. Nga De Gaulle në 1966, nëse zgaboj, deri kur e ktheu Sarkozy në 2009, nëse zgaboj, që u riintegrua Franca. Pra, përsisht se Trump do një gjuhë e tila mund tjetë pak e ashpër dhe problematike dhe rrezikshme dhe unë ndaj shqetësimit. Europa ka bërë gjithmonë naze dhe kanë qenë europianët që nuk i kanë përmbushur obligimet e tyre e qoftë edhe ndaj mbrojtjes tyre. Në përgjithësi po flasë, sepse kur erdhi puna për mbas 19-11, pra 19 shtatorit, janë treguar aleat mjaftë të besueshëm në krahët e Shtetet e Bashkuara kur është dashur. Dhe e treta që doja të thoja është për ta minimizuar deri diku këtë shqetësimin i cili është real, unë nuk e ul shqetësimin, por do të shikojmë nga ku vjen ky rrezik. Pra, vjen nga Rusia. Rusia është duke u përpallur prej mëse almost po thuaj 2 vjet tashmë me Ukrainë, me një ushtri shumë fish më të paaft ose më pak të aft se sa kjo ushtri që ka Rusia, kjo kapacitet që ka ushtria, dhe nuk po e më poshtë, nuk po e vë dot poshtë Ukrainën. Tani imagjinoni që Rusia të filloj edhe të sulmoj një vënd të NATO se qëfar dhe të ndodhte. Pra, një vënd të NATO me një piksa, se nuk po thot që do sulmoj një vënd të NATO me 2-3. Po nuk mund të ta sulmosh një vënd me një piksa, unë e shpegova dhe një herë. Vëndet e cilat shpenzojnë nga një piksa nuk janë asë në kufi me Rusinë. Janë vëndet e tjera të vogla. Islanda nuk ka ushtri. Po kjo nuk e bënda mundur luftën që ose se kënë kufi, se nuk duhet jeshtë patitër kufitarë që të bësh luftë. Absolutisht. Atërë, unë do vedem të them këtë, si gjëtë fundit që doja të toja.
Un nuk po them që nuk ekziston mundësia që lufta të përhapet nga Rusia. Ekziston. I ka kapacitetet dhe kjo është e mundshme. Por sa është reale? Pra sa është e mundshme në teori ekziston, nuk diskutohet kjo. Nuk mund ta eliminojmë këtë si mundësi. Por sa është reale? Sa i ka kapacitetin Rusia? Rusia e ka buxhetin, e ka kthyer industrinë e saj në 40% të buxhetit të shtetit. Këtë vit, 2024, e ka dedikuar për ushtrim, 40%, është shumë e lartë. Në kohën e luftës ftohtë, harxhonte 12-17% dhe falimentoi si shtet. E pamë se çfarë ndodhi në 1991-shit, nuk kishin as grur për njerëzit që të hanin bukë. Pra, sa mundet të vazhdoj Rusia të shpenzoj 20% të GDP-së, jo të GDP-së, të buxhetit të saj, për ushtrim. Që që Rusia është në hall. Rusia nuk përse është duke u fryr si ushtri, edhe mund të sulmoj e mund të rezikoj, por është në një krizë egzistenciale për vete. E kuptoj. Dhe okay. 166 bilion miliarde ka bugjeti. E shikoni gotën plot, gjithsesi. Gjysëm plot e kam fjallë. Po, për ta përfunduar, unë mendoj që reziku ekziston, Europa duhet armatose dhe duhet të marrë seriozisht reziku, duhet të investoj më tepër për mbrojtjen e saj, por nuk mendoj që është një moment për të bërë u-bu-bu, sepse tha Trump gjatë një, do të thënë, mitingu elektoral në jug të Amerikës, që kjo ka ndodhur, ja kam thënë të kujtë si parcaletë, tha, para 4 vjetësh. Dhe unë mendoj që ndoshta ja ka thënë dikujt, ose dikujt presusit Gjermanisë të Francës. Është e rrezikshme, nuk është e mençur, por duhet edhe ta frym për te dimensionit që ka. Për mendimin tim nuk ekziston në këtë moment një rrezik kaq i madh që do të ndrojë rendi global nga ajo shprehje që tha në një miting elektoral. Faleminderit. Faleminderit Suni për ndërhyrjen. Më duhet kaloj në publicitet, rikthehemi sërish të flasim për Trump, si rrezikohet Shqipëria nga kjo deklaratë, a rrezikohet rendi global? Publicitet, rikthehemi. Rikthehemi, po flasim sot për deklaratat e Trump rreth NATO-s, deklarata që kanë pështelluar pak NATO-n, vendet e NATO-s. Në përgjithësi, sigurisht si kjo tavolinë janë ngritur shumë kritika, analiza gjatë këtyre ditëve. Folëm në pjesën e parë, do vazhdojmë ta bëjmë këtë edhe në pjesën e dytë dhe dua ta filloj me një nënvizim. Të kujt? Të Joe Bolton, i cili ka qenë këshilltar për sigurinë i presidentit Trump në presidencën e ditë të parë, i tha në komente deklaratave të Trump. Kur thot se dëshiron të largohet nga NATO, si shbëri gjatë mandatit të vetë parë dhe si që përsërit vazhdimisht që atëherë, njerëzit bëjnë mirë ta besojnë atë. Kështu paralajmëron Bolton, i cili në pas të librin e ti me kujtime ka shkuar se Trump ishte shumë afër tërheqjes nga NATO në vitin 2018. Sa seriozisht e ka, profesor? Dhe sa duhet të rifillojmë të flasim për atë që shumë flitet, në fakt, rendin e ribotror, atë revizionimin e interesave, siç po thoshte tare. Tani, generalit do të na flasë nga pikpamja strategjike, besoj. Do vimi njerë të generalit, se do duat dhe gjojë dhe për Shqiprin të generalit. Pa tjetë. Sa të rezikuar jemi në deklarata. Nuk jemi të rezikuar, nuk jemi të rezikuar fare, mos kene asë si frik. Unë e shofë në dy aspekte deklaratën e zotit Trump. E para në aspektin elektoral, për cilë në folë këtu, që e ka komponentin elektoral, e dyta e shoh në aspektin post-elektoral, që ai kërkon të vendos një marrëdhënie tjetër me Evropën, për cilën ai është deklaruar dhe më parë kur ishte në zyrën e presidentit. Pra, kërkon që Evropa të mbajë më shumë përgjegjësi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të çangazhohen nga ajo barë që ata kanë patur për sigurin e Evropës, por edhe për aspektin e zhvillimit ekonomik të Evropës. Pra, zoti Trump është një njëri që kërkon të rikthej marrëdhënien
transatlantike në kufijt e vjetër duke e ridimensionuar atë. Nuk e do më ashtu siç ka qenë deri tani në një dimension partneriteti të shëndetshëm, të dobishëm, të me përfitim të ndërsjellët. E do që Europa të jetë në varësi amerikane, por edhe me pak shpenzime amerikane. Kështu e kam kuptuar unë atë deklaratave dhe kërkon të çlirohet nga një angazhim për sigurinë europiane dhe të luaj më tepër në planin global. Nuk është e panjohur tendenca e Trump për të lidhur me Rusin, për të patur një marrëdhënie të veçantë me Rusin. Edhe gjatë presidencës së tij, ai e ka nënvizuar disa herë idenë dhe pati një tentativë për një lidhje të veçantë me Putin. Nice guy, dhe Putin. Edhe tani, ai e ka ripërsëritur këtë idenë, madje thuhet që në rast se ai rikthehet në shtëpinë e bardhë, do të bëj përpjekje që ta mbyll konfliktin në Ukrainë, po se si do ta mbyll është tjetër çështje, por do e ka premtuar se do ta mbyll konfliktin në Ukrainë, dhe pse jo, ne tash jetojmë në Ballkanin Perëndimor, jetojmë këtu ku jemi dhe pse jo ai do të përpiqet të jap edhe një zgjidhje tensioneve, konflikteve në Ballkanin Perëndimor në atë rrugë që nisi për t'i dhënë një zgjidhje, pavarësisht se ishte me efekte elektorale 4-5 vite më parë për të zgjidhur problemin ndarjen e kufive e Kosovës si pas ti. Ne jemi ajo që dhe unë vi këtu direkt tashi dhe e lidh ardhjen e zotit Trump në shtëpinë e bardhë përsëri me mënyrën se si ai do t'i qaset problemit të Ballkanit Perëndimor dhe në mënyrë të veçantë çështjes së Kosovës, për cilën ne jemi të interesuar drejt së drejti. Kjo është. Okay, do të rikthehemi asaj, po vim një herë tek Shqipëria me generalin, e shohim edhe një herë tabelën e kontributeve. E pam në fillim të emisionit, e shohim edhe një herë tani, pra Shqipëria është në vend fundit me 1.76, Kroacia 1.79, Bullgaria 1.84, Maqedonia e Veriut 1.87, Malizi 1.87, Franca 1.9, Slovakia 2.3, Britania 2.7. E para njërë, kjo është tabele 2023. Pra nëse do rezikoni në ato vëndet në portokalli që shikoni duke nisur në Shqipëria. Atere, e para për ata që nga shikojnë, kjo është tabele 2023. Në bugjetin e miratuar nga parlamentit 2024, Shqipëria ka alokuar 2% të GDP-s për bugjetin. Kështu që jemi të shpëtuar. Quhet, domethënë jemi të por okay, jo, quhet kjo domethënë jemi në por kjo nuk është pyetja që shtrohet. Ne jemi në një aleancë ku parimi kryesor, siç e thash edhe më lart, është një për të gjithë e të gjithë për një. Duket si ato parullat e kohës së ndej. Po Trump thotë do jetë më kjo. Po tani Trump thotë ta prishim këtë. E para e tha shtunin mos gaboj apo Marku që ka disa pengesa edhe Trumpi, nuk me fjalë nuk është perëndia. Po nuk e ka. Pra edhe në Amerikë ka një sistem demokratik. Ka një sistem demokratik dhe Kongresi dhe Senati kanë vendosur disa kufizime, disa mekanizma për kontrollit. Që nëse dikujt i ikën mendja, qoftë për armë bërtamore, ka disa mekanizma që nuk mund të shtypin butonin edhe një që nga gjendja mendore nuk është në rregull, se mund ta kishte bërë. Pra ka mekanizma edhe sepse është demokratik. Nuk e shtet autokratik, pavarësisht se dikujt i pëlqen që të sillet si i till, apo pëlqen dhe personazhe të tilla në Korenë e Veriut apo në Rusi. Tani po mundon të provokoj, po thua që nuk është mirë nga mendja e Trumpit. Jo, atë nuk e them dot, sepse nuk jam i autorizuar ta them, por deklarata të tilla, për deklarata të tilla nuk janë racionale, janë e përsërisë edhe një herë të rrezikshme, sidomos në kohën që bëhen. Pra ne jemi për një javë është dy vjetori luftës të agresionit, të fillim të agresionit të Rusë në Ukrajinës. Sot që flasim, Ukrajina pret 60 miliard
dolar, ndima, armatim, municione nga Kongresi Amerikan që janë akoma të blokuar nga mbështetësit e Trumpit që nuk po alokohen. Kaloi, kaloi sot. Jo, kaloi në Senat, por është në dhomën e profesionistëve që është edhe betejë më e vështirë. Që pritet me një fjalë, ne jemi shpresë plot që do të kalohet, por këto deklarata të Trumpit nuk ndikojnë ose nuk ndihmojnë që kjo pengesë të kapërcehet. Ai i jep kurajo Putinit. Edhe po ta shikojmë në pjesën tjetër deklarata që bën Putin tek intervista, thotë Trumpi është një nga ata që mund të merresh vesh. Pra të dy këta merresh vesh mirë me njëri tjetrin. Se në çfarë bazash dhe se mund të merret vesh një diktator, një autokrat, një agresor, pra do të vëmë dhe do të kemi në një pikë pyetje. Por ku e kemi tabela lëvizi, nuk diskutohet e para kjo listë, si thash, ose ky realitet i ri, nuk minimalisht mund të them që nuk njihet nga Trumpi. Pra, bota ose Evropa po thua, apo aleanca nuk rrezikohet. Aleanca nuk rrezikon të dalë nga aleanca NATO. Nuk është me ajo e para 3-4 vjetëve, sepse realitetet e reja, agresioni rus ndaj Ukrainës e bashkoi aleancën. Nëse Putini donte ta ndante, ta përçante aleancën, jo vetëm që u bashkua dhe shikojmë ndihmën ndaj Ukrainës, por kemi dhe dy vendet të reja që ishin tradicionalisht neutrale, dy vendet të tjera, Finlanda dhe Suedia, që ishin historikisht të paangazhuarat edhe vende me fjalë neutrale. Jeni sigurt që Trump nuk e njeh realitetin e NATO-s? Unë dua ta them në këtë mënyrë. Unë preferoj ta them në këtë mënyrë, sepse nuk dua të them atë që mendojmë të gjithë. Pra unë e them në mënyrë pak edhe të pamtorizuar. Pak shefsa të kujdesshëm. Pra unë nuk po them edhe që mendoni. Pak jo, unë po e them. Po thoni atë që ju mendoni se duhet të thoni. Jo, po e them. Se këtë nuk e kuptoj tani. Po e them edhe me zë të lartë në sistemin amerikan. Ne do të themi atë që mendojmë. Po e them me zë të lartë. Po e them me zë të lartë. Kjo deklaratë i shkon për shtat Putinit. Kjo deklaratë është në kohën më të pa vend që mund të bëj. Kjo deklaratë rrezikon ushtarakët amerikan dhe europian që janë bashkë sot në kufirin lindor të aleancës dhe kjo nuk i shërben sigurisë dhe rendit botëror që ne po flasim. Pra shkon komplet në drejtim të kundërt. Po. Ne jemi dakord? Eni, mundet? Jo, nuk... Sa po ja dalë? Po se i pja, e skaj, se kam mik, e kam mik. Po që dhe me të kjo, po mos e kishe mik, dhe dhe lejoni të flisni. Jo, jo, me që e kërkoj, me që e kërkoj. I kësha dhe fjallë në nëshë, ok, ta dalë e, fort. Falenderoj. Qiko, unë mendoj që ne do të diskutojmë më tepër mbi kapacitetet e Shqipërisë dhe rreziku që ka Shqipëria, sepse për NATO dhe për Europën, besoj që ka të tjerë që mund të situash me rakosën. Por unë shikoj pak kështu në kontekstin shqiptar. Do më thënë se sa rrezikohet Shqipëria. Unë mendoj që nga ana ushtarake Shqipëria nuk rrezikohet, siç ka qenë dikur ajo koncepti i rrezikut të kufive etj. Shqipëria është e rrezikuar shumë nga fqinjtë e vet, nga shumë mënyra të tjera, nga bankat për shumë, nga shërbimet sekrete, nga influenca që këto vendet për qark nesh kanë ndër politikanët e caktuar. Shqipëria si vend i vogël gjithmonë është mbështetur apo është përplasur atje ku e kanë çuar të mëdhen. Për shembull, të jap një detaj shumë të bukur se më pëlqeu shpjegimi i generalit, ku unë dhe general Kolçako kemi qenë shoklasë në Begas dhe në stërvitje që bënim, qëllonim me pushk zakonisht portretin e Reganit edhe Jimmy Carterit. Pra në atë kohë, kur unë dhe generali bënin stërvitje, qëllonim Reganin. Qëllonim Reganin dhe e qonim Reganin imperialist i cili nga kërcënon dhe si. Ta si, të kojmë përgjim. Të dhe dushit. Pra, dhe ta pusi në kontekst, pra shumë e vogël. Dhe ne që të, ne kemi pak sa servil, pak sa përdorim atë pjesën e oportunitetit e tjerë. Se
se si ne mund të ndimojmë vendin tonë, është të shikojmë se çfarë gjendje ka Austria. Për shembull, në kohën kur ne me generalin kemi qenë në çoklase, mbaj mend një herë në një stërvitje që thoshim sikur këta avionët desant të hidhin çokoladë, ne do merrim çokoladë, do ikim me vrap, kishim kopë të ftuar. Pse? Sepse ushtria jonë ka tatis në atë farfe, që ne të dy me generalin shikojmë nga qielli të hidhin çokoladë, jo desant. Dhe sot, pari gjendje është Shqipëria në pjesën ushtarake. Sa aftë është ushtria jonë për të përballuar një kërcënim? Sa fluturojnë helikopterët e tjerë tjerë? A kjo është, mendoj unë, ajo që... Po pyetë generalin tani është tjetër gjë historia. Po pyetë generalin për ushtrinë tani nuk është e kohë të çokoladave. Nuk jam më pjesë ushtrisë, po e flas dhe pak me humor për ta tensionuar situatën, për ta bërë pak dhe me humor. Ja, ti profesori, një pasaj. Tani unë jam dakord edhe profesor Milo ngriti diçka. Do më thënë ne të qikojmë atë impaktin direkt që mund të ketë në Shqipëri. Sigurisht, prezidenti Trump ka atë pikpamin e ti, a i ka një filozofit transakcioniste, që çdo gjë mund të ridiskutohet, edhe në kushtet moderne, me faktorët e rinjë që shtrojnë, dhe kjo sigurisht prek ato linjat kryesore që ne jemi mësuar brënda këti rendi liberal botëror, të cilat janë përcaktuar të gjitha gjërat. Në këtë kuptim, unë jam plotësisht dakord që është në idenë e ti, ajo politika e vjetër e prezentuar nga Berzhinski të rrethimit trilateral. Do me thënë, a i gjithmonë e ka parë Rusin si një element domosdoshëm në këtë luftë që sot rendi botëror është midis dy kolosve, Kinës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prandaj, kjo ka qenë një pjesë e strategjisë së tij politikës jashtme, që Rusinë ka parë në këtë prioritet. Por a është me të vërtetë ajo gjë që nxori generali tani një njerëz, një agresor që vret, pret, ka bërë masakra, ka ekzekutuar njerëz në gropa tavrësh? Sigurisht kjo është e papranueshme për konceptet tona dhe për të mirën e funksionimit të shoqërisë perëndimore, se në bazë disa vlerave funksionon. Nuk mund të funksionoj në idenë që e kishte prezidenti Trump, që unë bëj aliancë dhe më duan gjithë oligarkët ose të fuqishme të botës. Më kupton? Këto janë është për ta rikonceptuar këtë rend botëror. Kur vjen puna te Shqipëria, unë mendoj që ne do të i kalojmë këtë gjë, jo nga aftësia që neve kemi investuar, se ne është një shtetë i cili kërkon që të ketë... Si dojtë i kalemë, se ne shpresën dhe NATO e kemi? Jo, po jo të atëmonë. Qiko, një shtetë i cili nuk argjonë për arsimin kryesore, për shëndetësinë, shikojnë që a nivelli është. Do më thënë, edhe çështjen e ushtrisë e ka... Ashtu si e thoni juve, e ka menduar që ne jemi pjesë e NATO-s dhe të tjerë do mendojnë për ne. Por, unë e diku e kam shpresën. Unë e kam shpresën këtu sepse këtu ka një vizion tjetër më të zhdërvjellët klientelist. Dhe këtu unë kam parë që janë marë masat që edhe në këto kushte të ndryshimit o të rezikut. Për shumë kam dëgjuar që qeveria ka një ide për të dhënë ca koncesione në jug, për të dërtuar Trump Hotel, janë marë, do më thënë, masa tani, i keni vënë në re se sa shpesh shkojmë në Dubai, në Emiratet e Bashkuara, në Alatët, kryesor të politikës së vjetër të 2016-2020 presidentit Trump. Do më thënë, në një farë mënyre me ato kushtet modeste... Dhe bëjmë ikë Trumpin. Edhe do në mbroj ne pavarësisht bugjetit ushtrisë. Po sigurisht, po kështu e ka bëri. Po qa bëri me Meloni, më thuaj që, qa bëri? Api një vrim të zezë në Shqipëri. A ishte marveshja me të kusë me gjumë. Jo, pa të e vëdhem. Ne jemi gjithmonë duke menduar për Rusinë, sepse ata janë armiku që mund të vinë me këmbë, me tankët. Por tani në botë nuk kemi rrezik vetëm nga Rusia, kemi rrezik kibernetike nga Irana, nga Kina, me ata armë shëndetësore. Që që për mua është interesant pëse nuk vlerësojnë ata kombët që nuk investojnë të mos investojnë. Oke, ata mund të mos prodhojnë tanket, por mund të investojnë në mbrojtje kibernetike, dhe më thënë me IT, ose me gjërat shëndetësore. Që që ka mënyrë tjetër, jo vetëm pushk dhe
dhe tankët për të investuar në mbrojtjen në NATO. Kështu që unë besoj që ata që nuk investojnë duhet të rishikojnë pamjet të tyre, edhe ka mënyrë tjetër që mund të arrijnë 2%. Nuk e di nëse 2% është një shifër magjik, mund të jetë 1.5, mund të jetë 3, nuk e di. Qipria edhe gjërat ata të tjerë që janë në trend pozitiv, nuk besoj që do kenë problem, por ata që janë si Luxemburg që janë në 1% edhe janë në fund, por kanë lek, kështu që është një pikpyetje pse nuk investojnë, qoftë mos investojnë në tanket, por investojnë në një fushë tjetër që është prapë në fushë të gjerë të mbrojtjes. Pa e ka me Gjermaninë, nuk e ka edhe për ta përfunduar, shtroj edhe një pyetje profesor Milo, çështja e Kosovës. Këtu unë për shembull edhe atë që e shikojmë me shumë rezerva është pamja që mund të realizohet, sidomos rrezik drejt për drejt është pikërisht ajo që na. Shikoj, fakti tregon që mënyra e trajtimit, domethënë besimi që mund të lihen kaq shpejt edhe alat të cilët janë pjesë të NATO-s, kur vjen puna e Kosovës, mënyrën se si administrata e tij e ka trajtuar Kosovën këtu, atëherë ne duhet të qëndrojmë dhe duhet të jemi përgatitur se kjo është çështja kombëtare tonë. Këtu në këtu duhet jetë një strategji e përbashkët dhe nuk mendoj as nga frika për Rusinë, por është frika nga ekspansioni nacionalistëve serbë, të cilët mund të gjejnë teren dhe ta fusin çështjen e Kosovës, ta ridiskutojnë, domethënë brenda një marrëveshje të mundshme me Ukrainën ose me gjithë ndarjen e re gjeopolitike në Europë. Kjo që quhet dhe e kanë përmendur vet amerikanët Grand Burger, do më thënë që çdo gjë ta diskutojmë nga e para, pse jo, 20 vjet më vonë, mund t'japim një zgjidhje. Për shembull në Kosovë, duke përfunduar, ata këshilltarët kryesorë që mirëshin me Kosovës, thoshin Kosova ka nevojë për të njëjtin akordin Abrahams. Do më thënë, Abrahams i vetë prishte gjithë sistemin botëror të dy shteteve të ekzistonin paralelisht, pastet Palestina me Izraelin. Do më thënë, t'i riktheshe një akordi Abrahams, se Kosova që nga e lidhur dhe në qofë se zhvillohet ekonomikisht me një ndërlidhje më të mirë midis Serbis, atere problemet e konfliktit do të zgjidheshin njëherë mirë. Gjë që s'është e vërtet, sa ta kanë qenë brënda një federate. Atere, parë se shkojmë publicitet, ne jemi të mbrojtur nga ushtria jonë, po të shi. Të shi. U diskutua edhe tema të është a e prej Shqipërinë kërcënimi Trump. E para, ne nuk do të apërsërisim që parë thamë, ja lem që është më shumë për fushat elektorale, pavarësisht se është e rrezikshme dhe e kalon edhe racionalitetin. Por, Shqipëria është një nga aleatët më të besueshme të aleancës. Pra, ne në mënyrë graduale kemi rritur shpenzimet e mbrojtjes dhe këtë vit jemi 2%, por jo vetëm shpenzimet. Ne kemi qenë në një linjë, bile ndonjëherë me kontribute më të mëdha, në proporcionalisht me numrin e ushtarakëve, për kontribute dhe kapacitete. General, a kemi ne sot një ushtri që përgjigjet në nevojave tona? Ne kemi sot një ushtri të vogël, të mirë trajnuar, profesionale, për të realizuar të detyra që i cakton strategjia ushtarake. Kur ju thoni të vogël, sa të vogël? Dhe kur temi strategjia sot me ushtarake, ndryshon dhe do jetë shumë shpejt dhe në parlament, basi u miratuar strategjia sigurisë kombëtare, mban parasysh edhe natyrën e kërcënimeve dhe të rrezikeve. Pra, sot lufta në Ukrainë ekspozoi shumë problematika që nuk do ta kishim imagjinuar 2-3 vjet më parë. S'po përgjigje general. Rëndësinë e sisteme kundërore, kundër tanke, të dronëve, të inteligjencës, të forcave speciale, të përgatitjes së popullsisë për mbrojtje, duhet të heqim nga fjalori dy gjëra. E para, aleancat janë përkohshme dhe nuk duhet të themi që na mbron NATO-a. Pra, NATO-a, ose qenë në një aleancë, është në një siguri e shtuar, por detyrimin kushtetus dhe ligjor e kanë forcat armatore dhe populli shqiptar për të mbrojtur veten e tij. General, dhe unë kam këtë pyetje, sa është numri i forcave armatore shqiptare? Sot nuk është sekret, është 8500 forca aktive dhe mendohet me ligjin që do kaloj, do të shtohen edhe 2500 rezervistë, 2100, 2500 forca rezerviste, pra të rreth 10000. Kjo është një divizion.
një divizion, 10.000 është. Kjo është në proporcion me natyrën kërcënimeve dhe sigurinë që jemi në këtë aliancë. Nëse ne sa aliancat ndryshojnë, pa diskutim që edhe strategjia jonë edhe planet tona do të jenë në sinkron me këto ndryshime. Por sot ne jemi të sigurt, nuk ka asnjë gjas që alianca me gjatë e sigurisë NATO-a të shbehet. Kjo deklarat, pa diskutim, do arkivohet si një deklarat e panevojshme, e rrezikshme në kodin fushatë elektorale, por... Në mblidhemi prapë? Por, do mblidhemi prapë. Por, kemi pasur dhe deklaratat të tjera të mpashme. Nuk e di, Sarkozy e kushtetaj që është brain dead. Para një 3-4 vjetës. Pa. Pra, her pasere, gjatë fushatës elektorale, okay. Liderat, si pa generalit, ushtria nuk është më për çokoladë. Absolutisht, ja. Ka ndryshuar. Nuk tash është për çokoladë. Tash... Mi pra, metaforë, për beton, okej. Okay. Metaforë, sigurisht. Unë mendoj që... ajo, ashtu si pa generalit, ali, po i futëm pak më seriozitet, që është detyra e shtetit për përgatitur një ushtri sa më të aftë, dhe sigurisht me misionet që bënë etj. Por unë mendoj që kohët sot nuk janë më të rrezikut të tankeve apo të këmbësorisë, por janë rreziqet të tjera, si janë bankat, si janë çështjet e kibernetikës, si janë influencat politike. Shikoni influencat, shikoni fëmijët tanë influencat që bëjnë në çështjet caktuara të politikës, apo të zgjedhjeve etj. Pra mendoj unë, këto janë më të rrezikshme se sa kërcënimi i tankeve etj. Duhet dim që as rusët nuk kanë luajtur mend që të vinë me tanke në Ballkan, pa as serbët nuk do donin, mendoj unë, një përballje të tillë në një vend që vin vet. Pse armatos? Si? Pse armatos se ne kanë 110% serbët? Me pajisje të më moderne, edhe deklaron Vučić, që fal. Deklaron Vučić që thotë që jemi më të armatosur se të gjithë vendet e tjera të Ballkanit. Pse do gjithë? Gjithmonë kanë qenë Serbia. Po gjithmonë. Po, sepse çështja e Kosovës dhe ne e dimë. Të e dimë. Pikërisht për këtë arsye, kërkon për këtë arsye kanë probleme të tjera. Arsye që ushtria jonë duhet të jetë shumë e fuqishme brenda aleancës. Pa u zgjatur tepër, okay. Jam ekspert, por mendoj që ajo që thotë generali ka sens, duhet parë në tjetër këmbështrim sot, pra janë të tjera kërcënimet që janë më të rrezikshme se sa pjesa ushtarake. Kjo është e para dhe dy ta thaj një gjë me vlerë generali edhe një gjë tjetër, që ne të mbrojmë, po, ne të mbrojmë për veten tonë duke quajtur diçka shtesë mbrojtjen e NATO-s. Dhe këtu duhet të themun që është kryesore. Kuriozitet rikthehemi të flasim për intervistën e Putinit, edhe ajo ka ngjallur mjaft debate. Një intervistë nga gazetari, një gazetar amerikan. Të Rusisë Vladimir Putin me gazetarin amerikan Tucker Carlson në prag të dyvjetorit të nisjes së sulmeve të Rusisë ndaj Ukrainës u konsiderua si intervista e shekullit dhe u prit me shumë bujë, por në fund ekspertët politik thonë se Putin e shfrytëzoi plotësisht mundësinë për të mbjellë farat e dyshimit rreth ndihmës së Amerikës për Ukrainën dhe sistemin politik të SBA-s. Mesazhi kryesor që Putin kërkoi të përcjellë amerikanëve ishte i qartë: nuk ka kuptim të ndihmoni Ukrainën me më shumë para dhe armë. Nëse vërtet dëshironi të ndaloni luftën, duhet të ndaloni furnizimin me armë. Lufta do të përfundojë brenda pak javësh, kaq deklaroi Putin. I pyetur nga Carlson nëse Rusia i kishte arritur qëllimet e saj në këtë luftë, Putin mohoi: "Jo, ne nuk i kemi arritur ende qëllimet tona sepse një prej tyre është denazifikimi." Më pas kur Carlson pyeti nëse Putin do të ishte i kënaqur me territorin që kanë pushtuar aktualisht, presidenti refuzoi të përgjigjet. Një nga qëndrimet më të bujshme të Putin në intervistë ishte se presidentët amerikan nuk drejtojnë realisht Shtetet e Bashkuara. Sipas Putin, presidentët e kaluar të SBA-s nuk kanë mundur të arrijnë konsensus me Rusinë për çështjet e sigurisë, edhe kur ai pretendoi se ata e kishin dashur një gjë të tillë. Sistemi politik i SBA-s është, për të huazuar një frazë, një moçali pashuar dhe demokracia amerikane një iluzion, u shpreh Putin. Sa i përket kanaleve të komunikimit SBA-Rusi, Putin pretendoi se nuk mbante mend kur foli për herë të fundit me presidentin Biden. I pyetur pse nuk ka folur me homologun e tij amerikan, Putin tha:
pse do ta telefonoja, për çfarë duhet të flas me të, a supozohet që t'i lutem, por ai shtoi se kontaktet të caktuara po mbahen kur bëhet fjalë për linjat e komunikimit midis Washingtonit dhe Moskës. Putin nënkuptoi se shërbimet sekrete janë në kontakt të vazhdueshëm. Politico.eu, media që raporton mbi çështjet politike të Bashkimit Evropian, analizon se Carlson shmangu çdo temë që mund të kishte qenë ndjeshme për Kremlinin, që nga raportet e krimeve ruse të luftës në vende si Bucha dhe Mariupol, urdhër arrestin e gjykatës penale ndërkombëtare për Putin, Aleksei Navalnin dhe të burgosur të tjerë politik, si dhe numrin e madh të vdekjeve gjatë luftës. Ai madje u largua nga çdo pyetje në lidhje me zgjedhjet e ardhshme presidenciale ruse dhe skualifikimin e kësaj jave të kandidatit presidencial anti-luft Boris Nadezhdin. Jemi live, çfarë po thoje, general? Do më thënë është avantazhi që demokracia u jep edhe autokratëve apo diktatorëve. Imagjinoni që një intervistë e tillë të bëj në Amerikë, një gazetar rus me president amerikan dhe të jepej live në Rusi. Nuk ka shansë. Pra, edhe njëherë, a demokracia, si që ka fuqinë e saj, ka dhe këtë të ndodhë, që një gazetar i një rrymë të caktuar, me një agent të caktuar, bëhet megafon i një diktatori, i një agresori në këtë periudhë. I jep oksigen Putinit. Dhe me gojnë e Putinit, me fjalë ne dëgjojmë mbrojtshkulla nga më të çuditshmet. Që nga qëllimi, thotë, nuk është realizuar qëllimi dezinacifikimi. Kush është nazist? Zelenski që janë vrarë prindrit nga nazistët në luftën e dytë botërore? Këtë ka deklaruar si arsye të luftës Putin. Çfarë presim nga Putin? Thotë gjë tre për këtë. Jo. Këtë ka deklaruar si arsye të ndaloni ju mos ndihmoni Ukrainën. Ndaloni mos jepni furnizim me armë dhe municion, se e përfundoi unë brenda ditës sot. Shkoi unë, e përmbys qeverinë dhe shkoi aty ku e ka qëllimin, ta pushtoj. Edhe ne. I bëjmë jehon. I bëjmë jehon. Ja ta mbaroj tare dhe vi, po. I bëjmë jehon asaj agjendës Putinit me këtë intervistë. Edhe duke shmangur pasaj të gjitha problematikat që ne i dimë. Kemë nga masakra, vrasjet. Mirë, mendoj që çështja, çështja më e rëndësishme është që sigurisht mesazhet e Putinit të analizojmë, pavarësisht pastaj punës gazetarit, mënyrës si është marrë intervista. Sepse unë mendoj që të shkosh tek Putin dhe të marrësh intervistë, nuk është aq e thjeshtë pyetësh për krimet e luftës. Domethënë, janë ca kompromise që do t'i bësh. Pra ka disa pyetje që janë off limits, nuk mund t'i bësh dot, jo për ndonjë arsye tjetër. Pastaj e gjykojmë të gjë nëse është e drejtë apo jo. Më thuaj tare? Po, atëre, unë do doja të shpjegoja pak sa këtë intervist, e cila për të vërtetës ka për shumë bujë në Amerikë, dhe do të shpjegoja nga këndvështrimi i intervistusit, pra atë që ai vetë po thot në median amerikane, po dhe dje në forumin e Dubajt, Carson Tucker ishte i ftuar, ku mbajti një prezantim të gjatë, shumë interesant do të thosha unë, nga këndvështrimi i një gazetari të njohur në Amerikë, sepse ka punuar për CNN-in, për Fox-in, ku është larguar nga Fox-in para një viti, në fakt është shkarkuar për problemet që e ka pasur. Dhe Carson Tucker thot këtë, pra e fillon me këtë situash intervjistin. Thot që e ka dashur për 3 vjetësh të intervjistoj Putin, por shërbimet sekrete amerikane e kanë ndaluar atë, duke i përgjuar telefonin dhe ai deklaroi në televizor që tashmë është vërtetuar plotësisht që shtëpia e bardhë dhe shërbimi sekret amerikan e kanë sabotuar përpjekjen e tij për të intervistuar Putin. Një. E dyta, ai thot për publikun amerikan, nëse ne jemi në luftë me një personazh të tillë, pra si Vladimir Putin, presidenti i shtetit mbas Amerikës, shtetit më të madh në planet, përse ne nuk duhet të dëgjojmë këndvështrimin që ka ky president për çështjet e ndryshme në lidhur me Amerikën? A është Putin një personazh i paaftë etj. Siç është përshtatur, siç është përshkruar shpesh në media? Ai thotë jo. Fakti thotë që unë isha në Moskë, në një qytet i cili babai im, i cili punonte për ambasadën amerikane në vitet 80.
ka jetuar në Mosk dhe shpesh ishin pa drita, pa uj, pa ushqime, dhe sot në Mosk është nga qytetet më të mira për të jetuar, sa do doja unë thot që disa qytetet tona në Amerikë të i ngjanin Moskës në çështjen e sigurimit, pra nuk të ngacmon njëri, në metro, në thot, që unë qarkullova në metro, kur në New York ti ke frik të futesh në metro në New Yorkut, sepse ke frik mund të të përdhënojnë apo të të grabisin, etjerë, pra, thot, Karsten Tucker. Në regjime autoritare jetohet shumë mirë, se kështu themi në, jo, mund temi jo, në ne verot që jo, kemi qënë shumë jo, mirë. Jo, jo, më falni, të lutem. Kemi qënë sigur të atere, kjo është sigur. Të lutem, po them, periodike. Më lejoni ta mbaroj. Po them pikërisht çfarë po thot Karlson Tucker në mediat amerikane. Pra po thot që ne do ta shikojmë Rusin në një këndvështrim real. Pra do të shikojmë çështjet në mënyrë reale, nuk mund të shikojmë sipas këndvështrimit që duam ne apo çështjeve që duam ne. Duhet ta shikojmë Rusin realisht, siç është. Dhe duhet ta gjykojmë atë realisht. Ne për, dhe për hir të informacionit, prindrit e Zelenskit kanë lindur në 47, pra nuk kanë marrë pjesë në luftën e dytë botërore. Gjyshi. Sepse gjyshi po, po jo prindrit. Gjyshi. Dhe duhet thënë për hir të unë merrem histori, duhet thënë që Ukraina kur forcat gjermano-naziste hynë në Ukrainë, në përgjithësi, popullata ukrainase ka qenë pro-gjermanëve, se ishin kundër rusëve. Ka qenë pro-gjermanëve dhe ukrainasit mbahen si njerëzit të cilët kanë shfarosur të gjitha komunitetet e tyre ebraike duke e quar në kampet e përqëndrimit. Ashtu si dhe bëri Greqia me komunitetet saja ebraike. Pra kjo është e vërtet, sepse është e konfirmuar historikisht. Okej, okay, po... Mos e nënvizojmë këtë, se kjo pastaj qon... Çfarë do të thotë kjo tani që ata janë në luftë? Jo, ka, më fal, ka të bëj, dhe një tjetër, po them, atë që fiton... Në luftë tani, ne i themi se çfarë kanë bërë ata me hebrejnë. Po fal, po them, jo, jo, me historinë. Pra, që është e denazifikimit, pra, që u përmënd në... U përmënd. Po them, çfarë, po, Ron, i pamit e tia Karsten Tucker, në mediat amerikane, e cila, për i të vërtetës, shumë kolegët tia e kanë kritikuar, apo e kanë sulmuar. Tare, më jemi një përgjigje se çfarë thotë ky zotëri për ato që e kritikojnë, që pse nuk e ka pyetur për masakrat, për numrin e të vrarve, për luftën që ka nisur, e për gjitha... Po, se nëse ai është afashinuar nga personaliteti Putinit, dhe është një gjë. Intervist me regji. Shko, edhe një tjetër. Ai e that çështjen e Ukrainës. Pra, nëse ju e keni ndjekur, Putini bëri diku te rreth 15-20 minuta histori mbi çështjen e Ukrainës. Pra, sigurisht ai thot kështu. Unë kisha shkuar të intervistoja Putinin dhe sigurisht do ta lejoja Putinin të flisë sa më shumë ishte e mundur, që publiku amerikan të dëgjonte të gjitha këndvështrimet e mundshme dhe për Ukrainën, pikërisht një nga ato pyetjet që bëtu, për Ukrainën, u bë rreth 15 minuta apo 20 minuta leksion historie. Pra këndvështrimi rus ndaj Ukrainës, sigurisht i cili është këndvështrimi kundërt me pjesën tjetër europiane apo amerikane, por publiku amerikan, thot Karsten Tucker, ka të drejtën, sepse prandaj ne jemi demokraci, ka të drejtën të dëgjojmë palën tjetër. Dhe fakti që thot, unë jam sabotuar për 3 vjetësh nga qeveria ime amerikane, tregon që kjo është cënuar demokracia. Dhe për çështjen e vrasjeve, tha bile sot e tha në televizor, që po, është e vërtet që Putini ka vrarë njerëz, por atë ka për të qeveria ime, edhe amerikanë, thot, qeveria amerikane vret për pushtetin. Sigurisht, thot, është pjesa e shtetit. Pra e ka thënë televizor sot. Një gjë është të gjykosh qeverit, po një gjë është ta pyesësh Putinin për këtë gjë, se nuk duhet të hyjë në debat për gazetarin në fjalë, se nuk është. Unë do të rekomandoja që ti t'i bëj një intervistë Takerit direkt, po, ishte shumë interesante, por unë po them, çfarë po thot ai. Përgjithë të ti fuzinuja, pra, çështja është zotëri se pyete për masakrat, jo çfarë mendon ai për qeverinë Amerikës, amerikane në çdo kohë. Tjetër historia, jo. Bishpa. Ka të drejtë, pra. Dëgjoj. Po them.
Po, pse nuk i bëri ca pyetje? Këtë i thon atij sot. Ego, pra, do më nuk, stop, nuk jam profesor si ta kërkat. Jo, pa tjetë, po. Shfar, po, thot a i në mediat amerikane, pra. Tu ashtë projtin që a i po bën, sepse prit vërtetës, kolegët e ti, gazetar, e kanë sulmuar shumë, pra, përsyen që pse a i shkoj në kremim për të bërë. Shfar, thot a i dhe çfarë mendojmë ne se ai po thot çado Putini që të thot. Tani unë do doja pavarësisht gazetarit edhe besoj si tham disi të merremi me çfarë tha Putin. Profesor. Atëherë tha, nuk ka kuptim të morin Ukrainën me më shumë para dhe armë. Tha, lufta do përfundojë brenda pak javësh nëse vërtet dëshironi të ndaloni luftën, duhet të ndaloni furnizimin me armë dhe lufta mbaron. Dhe i thashë bas, ti thot Ukrajinës që të vinë në trujes në bisedimeve. Mbaron, po si mbaron? E vërtet mbaron. Kur gazetari e pyeti, jo, po për disa, po marrë disa piketa. Kur gazetari e pyeti nëse Putin do t'ishte i knaqur me territorin që kam pushtuar aktualisht, presidenti refuzohet përgjigjet pra Putin. Ndërko, i pyetur, ranë në një farë kontradikte, kur i pyetur nga Tucker Carlson, nëse Rusia i kështë arritur qëllimet e saj në të luftë, Putin më hoj, jo, nuk i kemi arritur endë qëllimet tona dhe aty për mundja të pra denazifikimin. Po, po të dhe për shëpam pësaj, edhe kjo është një qëndrimi cili ka ngjallur debate, si pas Putin, presidentet e kaluar të shëbave nuk kanë mundur të arrin konsensus me Rusin për çështjet e sigurisë, edhe kur ai pretendoi se ata e kishin dashur një gjë të tillë, pra presidentet amerikanë. Dhe thot, sistemi politik i shëbas është për të huazuar në Francë një moçal i pashuar dhe demokracia amerikane një iluzion. Thën nga Putini kjo. Qa priste të dëgjoni tjetër? Putini si president, por edhe si personalitet politik rus, është në vijim ose vazhdusë i një vepre politike që nuk ka shumë dalim nga Rusia sovjetike, por edhe është më shumë një zëdhënës i ati që është quajtur imperializëm rus, i cili pas luftës së dytë botërore, duke që fritëzuar dhe rjedhojat e luftës dytë botërore, kërkonte të impononte regjime politike komuniste se prokomuniste në Evropë. Dhe pa tjetër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju kundërvun kësaj tendence dhe këti regjimi, dhe për rjedhoj, lufta e ftohtë ka qenë një përplasje me dy dytë botësh, që përfaqësoheshin nga dy superfuqit që quhesh në atë kohë, dhe është e vërtet që ashtu siç ka pat konfrontim, ka patur dhe përpjekje për të arritur kompromise, dhe janë arritur kompromise shumë të rëndësishme, jo vetëm kompromise politike, por mbi të gjitha kompromise strategjike për armët bërthamore, për armët me rezet gjatë dhe primi, sal 1, sal 2, edhe për armët konvencionale, ka patur në Evropë, marveshjet posaçme. Dhe ato marveshjet, disa për i tyre mbetën, ushtyn dhe nuk janë bërë ende dhe sot. E kësa dite, pra, me pak fjalë, ka egzistuar një negociat e gjatë, jo gjithnjëherë suksesshme, por portat nuk janë mbyllur asnjëherë, sepse do të ishte gabim i madh që të mbylleshin portat e dialogut dhe të kompromiseve, se kështu funksionon bota. Pra, edhe tani, edhe Putini... Tani që flasim, a ju konfirmoj që... Edhe Putin tani, pa tjetër, si që thaj, shërbimet sekrete funksionojnë, takohen, japin informacione, dhe para përgatisin terenin që në i moment caktuar, kur politika do jetë gati, kur do këtë arritur ato nivellet e kompromisit që janë të knaqme për dy palet, atëre do ullen tavolinë. Nuk ullen do të përpara pa patur një produkt si rjedhoj e negociatave të fshekta që janë duke bërë. A jemi aktualisht në këtë fazë? Jo, aktualisht nuk jemi në këtë fazë. Putin ka një strategji e cila përkohë, tani Putinin e ndihmon, edhe intervista e ndihmoj shumë, por më shumë Putinin e ndihmon pikrisht e para
qëndrimi i Kongresit Amerikan, që nuk jep hap drejtën jeshile për të furnizuar me armë Ukrainën. E dyta, ka një lodhje, ndihet një lodhje në opinionin publik perëndimor. Dhe e treta, ka shenja që vendet të caktuara antare të NATO-s kanë filluar të çfaqin pakënaqësi, kanë filluar të shfaqin rezerva, ezitime, të cilat një ditë, po që se këto do të thellohen, mund të çojë në një përçarje të aleancës NATO-s, e cila do të ishte patjetër e dëmshme dhe do të ishte mesazh i keq për Ukrainën, por edhe për sigurinë dhe rendin ndërkombëtar, sepse do të krijonte kushte më të favorshme. Putini ndodhet i avantazhuar, pse? Është një regjim autokratik, i cili ka të gjitha fijet të përqendruara në një dorë të vetme, i merë vendimet vetë, nuk ka demokraci, nuk ka kongres amerikan me dy dhoma, ku ka shumica dhe pakica të cilat duhet bien kompromis, atje vendos ai, edhe të gjithë ngrejnë dorën dhe zbatohet ajo që thotë ai. Pra, në pak fjalë, ka disa avantazhe që Putini pret punon dhe pret që këto avantazhe që ka të thellohen. Pra situata nuk është rozë, është shumë delikate në momentin aktual që po flasë. Crawford, erda, Amazdor, e vërtet që Tucker Carlson është një fan i Donald Trump, thuhet shumë në banorët e online-it që për këtë intervist e ka ndihmuar Trump. Apo është mit, legend? Carlson është lider me Trump, është pro-Trump. Si brenda kulturës amerikan, nuk jam habitur që ai shkoi të bëjë intervistë, nuk është normal, por nuk është anormal. Për një gjurnalist që shkoi të bëjë një intervistë me Kinën, me Iran, me Assad, kur ishte në Siri, ndodhi. Unë them që 2/3 e intervistës që kam parë, nuk do ketë sens fara për një Amerikan që ka parë këta. Kur dëgjoni Amerikan që Putin ka hyrë në Ukrajinë për diçka që ndodhi para 1000 vjet ose një car kishte pagazuar tokën, këta është diçka që është i çmuar për një Amerikan, sepse nuk ka sens. Është më shumë se një leksion për një student të vitit parë, tha Segrej Sanovic, një bashkëpunëtor në Institutin Hanover, në Universitetin Stanford. Kur një Amerikan dëgjon këta, do mendoj që gjë nuk është stable. Nesër mund të thotë që mund të vinë në Gjermani ose mund të vinë në New York, sepse mendon që diçka ndodhi në kona e Abrahamit edhe kush e di, sepse ai është bazuar në diçka që nuk ka sens për ne. Këtë vështrim amerikan për historinë. Në një pikpamje ne duhet të mbrojmë Evropën nga këta, sepse ky nuk është stable. Prapë se prapë, kur ai thotë që jam hapur për negociat, ne kuptojmë këta. Në Amerikë jemi shumë praktik, nuk di që ndodhi dje, por ne dim ku jemi sot, dhe nga sot do shkojmë për nesër. Kështu që nuk jemi shumë të varë nga toko në Amerikë, sepse ne lëvizim shumë, edhe kur toko është marë pa drejt nga të tjerët, ne vazhdojmë jetëm, nuk e di. Si të shpjegoj, por është ndryshë nga Evropë. Edhe ne jemi shumë praktik, nëse dikush është hapur për negociatë, bëjmë edhe themi që ti ke bërë diçka keq, dje, por ok, vazhdojmë edhe bëjmë negociatë, bëjmë kompromis. Besoj që këta pjesë të intervistës kuptuan amerikanët që mund të bëjt kompromis, edhe amerikanët do pyesin vetë, po japim lek, po bëjmë luftë për diçka që ndodhi para 1000 vjetë, nuk ka sens për ne. Kështu që ka disa element që amerikanët nuk të kuptojnë, por prapë se prapë nuk ishte gjithë në avantazhin e Putinit, sepse ai duket që nuk ishte bazuar në diçka që është realiteti për ne. Ka nga ata që thonë që gjithsesi Putin i foli dhe elektoratit të Trumpit, sidomos kur tha, nuk ka kuptim të ndihmoni Ukrainën me më shumë para dhe armë. Ndoshta ekzagjerojnë që thonë Putin po bën fushat për Trump. Po, është që është përmendur edhe në Senat, edhe disa... Po, është votimi që do ndodhin në Kongres. Unë kam një mik që është në garë për Senat, kam 2 mik, edhe janë në garë kundër njëri tjetrin për në partisë në Ohio.
Një thotë që ne jemi duke shpenzuar më shumë para që nuk duhet shpenzuar në Ukrainë, sepse janë, nuk janë... problemet tona? Okay. Janë korrupt, kanë problemet, edhe duhet të fokusojmë në Meksikë, në Texas. Në kufirin. Në kufirin. Tjetëri që është me provoja në ushtri, thotë që mund të bëjnë të dyja. Nuk është që duhet të bëjmë ose një ose tjetër, mund të bëjmë të dyja. Okay. Por... ka disa element që thonë që nëse do shpendojmë para, ku është më efikase të japim ata në Rusia për diçka që ishte një pagëzim për tokë që doli para. Njëmi vjetë nuk ka sens për ne, por diçka reale është kufin tonë tani në jug të... Shpenë prekshme, sigurisht. Okay. Unë jam kundë që shumë shkurë, ne të shumë në pas. Para se të për Markun, nuk e di si do kishte reaguar publiku amerikan nëse... Putinit do të, në intervjis do të thoshte që Alaska, shiti Alaskës në të kohë është bërgabime, do të kthej prapë. Këte nuk e di se si do reagon dhe publiku amerikan. Besoj që do më thonë që a i mund të thotë nesë këta. Pra ndaj, besoj që intervjisë nuk ishte gjithmonë pro Putinit. Unë e shikoj se një intervjis normale, jam dakord me Markun që në Amerikë ka shumë gazetarë të talentuar edhe kura jokë. Nuk e kam problem të venë edhe të diktatorve, po kjo nuk tregon që ata nuk janë diktator. Edhe atë që ka bërë Putini, krimet e tij nuk e justifikojnë. Po pse e bëri Carson? Unë për mendimin tim është që ka vajtur për ta parë në një mënyrë tjetër më realiste për atë që mund ta presë politikën amerikane. Domethënë, ajo gjë që tha në Poloni presidenti Biden, që ky njeri për është një diktator që duhet përfundojnë në si kriminal lufte për Putinin. Atëre do të jetë vështirë që çdo qeveri që krijohet në Amerikë ta kaloj këtë fazë aq më tepër që një administratë e re mund të ketë plane ose ide që të përfundoj luftën, të ketë një marrëdhënie tjetër preferenciale me Rusin, po edhe me Putinin. Domethënë, kjo intervistë kishte një sens politik për mendimin tim, ishte një për të shërbyer që të uleshin tensionet me Rusin, Rusia të shikojë si një element normal. Në fakt, nuk është faji i perëndimit edhe gjithë neve, kur e kemi parë si një agresor, sepse e para Rusia shkatroi gjithë themelin e rendit ndërkombëtar, ja mbylla ndërkombëtar duke hedhur poshtë edhe kartën e OKB-s. E dyta bëri krime monstruoze deri në vrasje dhe si e tillë, nuk mund të kaloj pa një ndëshkim se gjërat përsëriten. Mos të thjasë. Do ta kisha mbyllur para minutash, kështu që një fjali. Ne duhet me një fjali. Putini është agjentur e vjetër e spionazhit rus. Ai kur thot lufta ndalohet duke ndërprer furnizimet, ai duhet të kuptojë një gjë. Nëse luftën mund ta ndalojë, ndalon vetëm Putini. Nëse Perëndimi ndalon furnizimin me armë për Ukrainën, nëse Ukraina nuk lufton, Ukraina pushtohet dhe pasaj vjen rada ndo një nga vendet e NATO-s. Tare, falimderit që ishe me mua, general, falimderit, profesor Milo, ambasador Nesho, falimderit Crawford, që jemi nesë mbrëma me Open. Natë të mirë.